Mirëmëngjesi. Po, mirëmëngjesi edhe për ju në studio dhe për gjithë shikuesit e RTK-s. Atëherë, organizata për fëmijët pa kujdes së prindror ka filluar fushatën Ama Pak Dashni, shprehje këto mjaft popullore, por që edhe kategoria për të cilën ka filluar kjo fushatë ka shumë nevojë për përkujdesje dhe dashni, sepse kjo iniciativë ka për qëllim mbledhjen e fondeve për të blerë dhurata për festat e fundvitit për fëmijët të cilët janë pa kujdes prindror, por që qëndrojnë në familje strehuese. Për të biseduar më shumë dhe për na treguar edhe më shumë detaje rreth kësaj fushate, unë këtu kam të ftuar Blerta Canaj 22, e cila është pedagoge e kësaj organizate. Atëherë zonja Meta, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Që sa kohë ka filluar kjo fushatë? Fushata Ama Pak Dashni, e cila është nga organizata për fëmijë pa kujdes prindëror, ka filluar do të thotë që nga muaji nëntor, me cilën do të thotë bën thirrje dhe ka për qëllim mbledhjen e fondeve për të blerë dhurata për festat e fundvitit për fëmijë të cilët janë të vendosur në strehim familjar, konkretisht në familje strehuese. Atëherë, cila është mënyra e mbledhjes së fondeve? Fushata Ama Pak Dashni do të thotë është paraqitur do të thotë në faqen e Facebookut të organizatës, të gjitha ata të cilët janë të interesuar për të dhuruar mund të hyjnë në faqen e organizatës për fëmijët pa kujdes prindror në Facebook. Aty do të thotë njoftohen lidhur me fushatën, mund të dhurojnë përmes GoFundMe apo drejt për zdrejtje edhe në gjyro logaritë të cilat janë të paraqitura në këtë fushatë. Gjithashtu, për të gjitha ta të cilat e kam të paqartë se si, mund të na kontaktojmë për mes dhe faqës të Facebookut organizatës, apo edhe drejt për zdrejtje në organizatën për fëmijët pa kujdes prindror, dhe gjithsesi, dikush nga ne mund të orientoj se si ata mund të dhurojnë. Konkretisht, çka do të ketë brenda atyre dhuratave? Dhuratat janë mendu do të që një pako për fëmit që do të dhurat për fëmit për festat e fund vitit është para pa që të ketë materialet të ndryshme dhe këto mjetët do të të dedikohen për këta fëmi dhe dhuratat do të përshi materialet të ndryshme të cilat do të janë të nevojshme për fëmit pa kujdes prindror. Për një muaj gjysëm, sepse përmendet që kjo iniciativë ka filluar që nga nëntori, sa keni arritur deri tash të grumbullon një fonde? Deri më tani, do të thotë interesimi është i kënaqshëm. Kanë fillu, do të thotë, bizneset të ndryshme, kompanit të ndryshme të dhurojnë në mnyra të ndryshme. Ka për tyre që dhurojnë, do të thotë, drejt për zdrejti dhurata, që shna gjithë e dim se mund jetë një dhurate vitit të ri. Gjithashtu, ka që po dhurojnë edhe për mes, do të thotë, GoFundMe, drejt për zdrejti me mjete financiare. Dhe njerë për njerë, do të thotë, OFAPA, Organizata për fëmijët pa kujdes prindror, vetëm se ka fillu, do të thotë, të grumbulloj dhuratat edhe të filloj të bëj shpërndarjen sa ma shpejt për fëmijë, që fëmijë do të vetëm të kenë dhuratën për festat e fund vitit. Nga përvoja juaj, që ka mund të na thoni, si shoqëri mirë po edhe bizneset të cilat kanë të hyra të mëdha gjatë vitit, sa janë të vedisuar që të kontribuojnë për këtë fushatë mirë po edhe për të tjera që organizohen nga ju? Mund të them që janë të vedisuar, mirë po edhe kjo fushat bën thirrje do të thotë për gjithë ata të cilët nuk kanë njohuri se ku të dhurojnë për festat e fund vitit. Ne bëjmë thirrje gjithë shoqërisë civile, bizneseve të ndryshme, kompanive të ndryshme dhe gjithë ata të cilët e ndjejnë se mund të dhurojnë për fëmijët pa kujdes prindror, atëherë e kanë mundësinë që të dhurojnë jo vetëm për festat e fund vitit, po në vazhdimësi, për shkak se kujdesi dhe qëndrimi i tyre është, do të thotë, në vazhdimësi në familje strehuese. Ka pasur iniciativat e tila për shkak të festave të fund vitit edhe gjatë viteve të kaluara? Po, unë mund të them që OFAP-i tani më vetëm ka bërë traditë për organizimin e festave të fund vitit. Gjdoherë kemi përgadit festën e fund vitit në format të ndryshme. Ideja ka qenë jo vetëm durimi i një dhurate, mirë po edhe socializimi me gjithë fëmijët të cilët janë të vendosur në nivel të Kosovës. Dhe aty do të thotë argëtimi me gjithë fëmijët të tjerë dhe shpërndarja dhuratave. Mirë po, për shkak të do të thotë që tani më vetëm jemi në këtë vit i cili
ishte vet mjaft sfidues për të gjithë. Kemi mendu që këtë vet të bëjmë pak më ndryshe festën e fund vitit dhe tani më është vendos që dhurata do të shpërndohen nga babadimri I cili do të trakas në gjdo shtëpi, në gjdo familje ku këta fëmi janë të strehuar. Sa po është vështirë edhe për stafin e juaj që të shpërndoni dhurata në këtë kohë pandemie, ku se cili duhet të kemi kujdes kur kemi kontakt me njëri tjetrin? Do të kërkoj falje që të ndërprej, por që në rastet kur dhurohet dhurata është e pamundur që ndoshta edhe nga entuziazmi të mbahet distanca. Po. Kjo ka qenë edhe qëllimi jon, do të thotë që konform situatës na të mbrojmë edhe shëndetin e gjithë secilit. Nuk është e lehtë për shkak që edhe masa duhet të respektuar. Mirë po, na do të thotë jemi familiarizu me gjithë këta fmi, me gjithë këto familje strehuse, të cilat bëjnë një punë jashtëzakonisht të madhe, një përkushtim të madhë ndaj fmive, dhe edhe ne do të thotë jemi familiarizu me ta dhe nuk mundemi që kjo festë e fund vitit mos të realizohet. E vështirë është, mirë po, po mundohemi që t'ja dalimi me shpërndarjen e dhuratave. Keni arritur që ta keni një numrin e sakt apo dhe të prafër, se sa fëmi, për sa fëmi do të shpërndarën këto dhurata, apo kjo mbarën ndoshta edhe nga mundësit e grumbullimit të fondeve? Dhuratat janë të parapara për së cilin fëmi I cili është I vendosur në strehim familjar, në konkretisht në familjet strehuse. Numri në strehim I fëmive variron do të thot nga momenti në moment, nga qasti në qast, edhe në këto momente cilat ne po flasemi, do të thot mund të ketë rami apo ngritje. Ne kemi parapa, do të thot duke I parë shifrat, ne kemi parapa që grumbullimi do të jetë dikon për 70 fëmi, që po besojmë që do të jenë të mjaftueshme për gjithë fëmijët të cilët për momentin janë të vendosur në strehim familjar. Atëherë zonja Canaj për fond edhe një pyetje, pse u vendos kjo fushatë me emrin Ama Pak Dashni? Është një zhargon mjaft popullor apo cili ishte qëllimi I këtij emrit? Qëllimi ishte do të thotë Ama Pak Dashni, ndoshta mund të tingëlloj shumë I thjeshtë, shumë I shkurt, por që ka një domethënie shumë të madhe. Ka për qëllim do të thotë që gjithë secili për neve mund të dhurojë pak, mirë po, për fëmijët mund të jetë shumë. Atëherë, ne të falenderojmë për gjitha këto informata që ndodhat për neve dhe për gjithë shikuesit tonë. Faleminderit shumë edhe nga ju, ju falenderoj për shkak se edhe mediat luajnë një rol shumë të rëndësishëm në vedisimin e gjithë qytetarëve të cilët janë të gatshëm për të dhuruar dhe për të ndihmuar për të qenë sa më afër fëmijëve në strehim familjar për festat të fund vitit. Faleminderit shumë për intervistën dhe ju urojmë që të arrini të mbledhni sa më shumë fonde. Faleminderit. Atëherë për fushatën Ama Pak Dashni, se cili nga një mund të kontriboj, por dhe informatat për se si mund të kontriboj për këtë fushatë mund të merren shumë lehtë duke klikuar në webfaqen e organizatës për fëmijët pa kujdes prindëror dhe ata janë të gatshëm që të bashkëpunojnë dhe të japin informata për se cilin prej nesh që ka interesim për të ndihmuar këtë fushatë. Atëherë ne ka që kishim për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Po, Vesjana, faleminderit shumë, një thirrje shumë e mirë për gjithë ata që kanë vullnetin, kanë mundësinë dhe dëshirën të ndihmojnë këtyre fëmijëve të dashur. Edhe secili prej nesh mund të japim pak më shumë dashni për ata që kanë më së shumti nevojë. Vesjana, faleminderit shumë. S'po zgjohesim atë për më njëherë, po shkojmë në kanalin e tretë, janë duke na prit për edicionin e tretë të lajmeve për ditën e sotme.